Unë mendoj që pa dosh prap me me luk shu ping pong. Ja mishtë në babes dhe arqëmë da igra më ping pong që të stoni tenis. Me ty onën të tjetër, më të shtire kem na shqiptar, me leviz lishëm në për ato zonë ku ka komunitet ma shumë mitë serë. Unë im zonë ma dhe ima veçinës kësër. Në Malishevën, temë që është në qendër të Kosovës, u centrë Kosovë, vi lishëm kamiona me regjistrim serë, vi familjarë që shkojnë në ravet, ose në voqë, pro kalojnë nga një zonë që e ka bo luftë. U radio la ratë. Kur kështë i për nga? Një kojim në smeta. Po. Dhe më tonë, të një të shambu të shërët e të epin edhe këta që... Ishtë i primer bizhello da i oni da ju. Për ndryshe, unë e vlerësoj për këtë që e tha. Ja, cenim zonë, cenim o zonë është të re. A mendoni që duhet me lëvizë dhe ndalishëm, dhe më thonë Mitrovicën Veriore, gjithandej, dhe më thonë kako sërbe dhe pakiza sërbe. Duke di se veç në këtë furë në bëndë bashkëtjesa, dhe më thonë, vetëm duke ja pranu njëri tjetërit defektet ose... Në këtë defekti këto, divergjensët kulturore e normale. Defektin e normal e kulturën e divergjensë. Ti e katolik, a është musliman edhe dhëtë me pajtë kështë e shqiptaj është e në Ljudi se iz južne i severne Mitrovice kreću slobodno i posećuju jedan i drugi deo grada bez ikakvih problema. Jasno da Mitrovica i jugot edhe verit, Levizijen lirisht, edhe nuk e vizitoj njëri tjetër, nuk paracet asni problem. S tim što takva situacija ne odgovara političarima i... Zbog toga pričaju da o tome da postoji dalje taj sukob na jugu i severu. Da kod ljudi postoji strah. Politikajve dhe do mojnë që dojnë që nuk ka, nuk lëvizi njështë, do mojnë kjo fut frikën të njështë, që njështë kënë frikë. Por kjo me siguri e mbonë me në luftën e Kosovës, edhe dhe ishtë amur i këthy të këpytja, dhe me thonë që pa i pranu ato që i kam bo këta, dhe me thonë krimet që janë kryu në Kosovë, nuk ka mësi me arrit një bashkitesë dhe toleransë. Mranda për mranda komunitetit sërbë dhe vise verat më sështë në Kosovo i do pomirenja ne može da dođe do priznavanja, prifatanja zločina koji su se desili sepse po, sepse thuj këta vuajnë ende prej e ka një farë urejtje për shqiptarët nuk e di pse, jo ti personalisht po dhe më thonë përgjësisht u opshte, ne ku mërgjën për më Albanci po nuk e di sa vjeqore është. Ne znam vašusta. Pra po tham, deklarota ma e keqe që ka ndodhur ndonjëherë. Ruzhnja izjava. Është presidentit Serb Vučić. Predsednika Vučića. Që ka thonë për një Serb vrarë kemi mi vrarë një musliman. Dhe edhe nuk Serba u bishëm hiljadu musliman. Pra me të vërtetën duhet me tu edhe na. Sa istinë nëmë treba da zhivim o imi. Në ato që kemi bo. O ono me shto smo uqinili. I kemi bo. Ako smo uqinili. Veç Serbia si të shkimtore Jugoslavije se ka një sluftën në Sloveni, ka vazhdu në Kroacijë, në Bosnje, në Kosovë. Bosni në Kosovë. E dhe, kjo është para kushti, jo pëse na dojmë, se na nuk caktojmë regula, ne nuk caktojmë regula tjera, mirë po, dhëtë mi po shambujt e tjera, kombëve tjera, se të i te i kalu, edhe në fund kërkim fali, është të shka njërzore. I në kërkim zvinjenje, në është lutsko. Nuk kemi kritikë si tjera. Po, Jelena? Nažalost, ja sam veoma mlada i nisam osetila u pravom smislu rata, ali jesmo mi raseljena lica i zbog toga imamo velike poteškoće. Faktisht, unë jam shumë e redu, ma nuk e kam përjetu luftën, edhe jemi personat zhvendosër, edhe kemi shumë vështërsi. Por për i këthën e thuj pytjes, Jelenes, edhe njerë, qka nëse ty do të kishë ndodh një vërtej, sukur që ju ka ndodh shqiptarët, për shambon, më të vra nona në luftë, edhe më të umbë, edhe më smeja dit asvarin, që ka shumë njerë së Kosovë, që nuk i tim asvarisa. Ima punë ljudin a Kosovë, kuj ne zna jo është vrobo. Shta, u smislu... Në kuptim... Qka kështë e botit, dhe më thonë, si ishë e ndjeti? Kako bi se oseqa lak? Ne bih volila da nikad osetim tako nešto, ali solidarišem se sa
patnjom ljudi, jer niko nije kriv. Stradali su nedužni ljudi. Nuk do të pajtoheshe me atë dhe solidarizohem me dhimbjene së vujtjet e njerëzve. I svako ima pravo da sazna gde je zakopana ta osoba, da bude na pravilan način sahranjena, da se ta patnja te porodice utiša, da na neki način uspeju i da prebole sve to. Naravno da nikad neće uspeti, ali barem da na neki način znaju gde je njihov sin, čerka. Person ka drejta di ku je është vorosur, ku je ka vorin i dashur i ti, dhe që të ndalohet. Dhimbja vujtja nuk ndalet kur, po spakut pak ti paksohet, duke e ditur ku e ka vorin. I da se pronađu sva nestala lica. Edhe që të gjindën gjithë personat e zhdukur. Me që dhuj e ki, për fund, dhuj, me që e ki organizatën dhe mëllon për drejtat e njeriut, a i kështë e bothë ire gjithë ande që të ndolet dhuna ndaj shqiptarë në Mitrovicë Veriore, sepse unë vetë kam qenë prezent kër një shqiptarë ka dolë me blej i loqe, në tonë urës dhe një grupë banditë është sërbë e kanë rej. Në sujtanë. Kao što ste i sami rekli, ja imam organizaciju za ljudska prava, ali mi radimo na tome da smanjimo probleme koje su aktuelne za mlade sa Kosova. Si stat vetë, unë punojmë organizaciju për drejtat e njeriut dhe punojmë na drejtim që ti zvoglojmë problemet që i ka njerëzit. Kao što su nezaposlenost, migracija, papunësia, migrimi, sve vrste nasilja. Po për rostin të i konkretisht, a kështë e bëthë ire që mundon të... Za konkretan slučaj, da li biste pozvali da se to zaustavi? Ja mislim da policija treba da radi svoj posao. Mendoj që policija duhet të bëj punën e vetë, da kry punën e vetë. I da građani ne smiju u takvi situacije da ostanu pristrasni, nego da reaguju, jer je to osnovna građanska dužnost. Duhet në betën të panëshëm në atë rast, po të reagojnë, sepse... Dhe më dhëllë ti i kundër dhunës. Dakle, protiv shtë... Që kanë duhet në Mitrovicë Veriore, konkretisht dhe jati shqiptore. Konkret në protiv të galbanësat, kërë kësë mjë vidë. Ja sam protiv svake vrste nasilja. Unë jam kundër zdo lojt dhunës. Ne bravo, fjellë e tantore të gjidje. Jer očigledno sve vreme pričate u jednom smeru, ali moramo da budemo svesni da nasilje postoji oko nas. Ošte dukshme që po flisni vetëm njën e drejtim, po duhet jemi të vedishëm se dhuna egziston gjithë ka rrëtnesh.